Shumë faleminderit për këtë mikpritje këtu. Dhe kjo është dita e fundit e fushatës, të cilën vendosa që ta bëjmë një ditë aktivitetesh në qarkun e Shkodrës. Dhe ta mbyllim në qendrën e Shkodrës dhe në qendrën e Durrësit, sepse janë dy qendra jashtëzakonisht të rëndësishme strategjike për zhvillimin e vendit, dy qendra të cilat janë njëkohësisht edhe dy pasqyra për të parë se cili është dallimi mes nesh dhe atyre që çuditërisht dhe me thënë drejtën pafytyrësisht kërkojnë përsëri votë për të përsëritur atë që kanë bërë gjithmonë sa herë kanë marrë votën. Por këtu në puk ju nuk keni nevojë dhe besoj askush që i ka syt mballë dhe që ka mendin e kthjellët dhe që nuk shikon me syt e maskave të faqes zezë në Tiranë për të parë më tutje se sa vetë puka. Puka, kur unë kam ardhur në fillim, ishte një vënd dëshprus, një realitet urban në zemër të një mrekullie të Zotit dhe të natyrës, ku faktikisht kishte vetëm arsye për t'ik, dhe s'kishte asnjë arsye për t'ardh, e jo më pastaj për t'qëndru. Dhe ka qenë vërtet e dhimbshme, por njëkohësisht edhe një arsye shumë e fortë për të synuar që ta fitonim të bashki dhe me kryetarin e bashkisë dhe me bashkinë në krye të punëve të bënim një transformim. Unë besoj se juve ju kujtohet që këtu ku jeni ulur kishte plera, s'kishte mundësi jo të uleshe, po as t'hidhje sytë, sepse të vriteshin sytë nga plerat, dhe po këtu kishte një vatër të tmeshme infeksioni të mbetjeve spitalore të grumbulluara për i vitesh e vitesh, mbetje shumë të rrezikshme konsiderohen ato. Dhe ky liqen që është këtu pas ishte një moçal. Dhe këto rrugica të bukura që e përshkojnë këtë park ishin shtigje me plera. Dhe askush nuk e gëzonte këtë mrekulli këtu mu ngjitur me qendrën e qytetit, dhe jo më pastaj të vinin në puk vizitor e të vinin në puk turist. Sot më thonë që numri i tyre ka arritur në 10.000, por për mua 10.000 janë vetëm dallëndyshët e para që lajmëron një pranverë që s'ka ardhur akoma në këtë aspekt, dhe ambicia ime është që turistët tu diçojmë në 100.000, jo në 10.000. Po 100.000 turist nuk mund vinë këtu në 100 pallatet që paska premtu ai maska i faqes zezë në Tiranë. Do bëj 100 pallate në puk. Që kur thot do bëj 100 pallate në puk, çdo puk janë, edhe ai më i djathti duhet i vej vizën. Jo vizën ke fleta votimit, larg qoftë. Po kryqin. Kryqin si person. Çësh kryqi vjen këtu thot do bëj 100 pallate. Çfarë janë këta? A e kuptoni se këta nuk meritojnë as minimumin e vëmendjes, e jo më respekt, do bëjnë 100 pallate? Po atë bandit djalin e gjykatësit të larguar nga vetingu për korrupsion, që vjen këtu dhe nxjerr armë në puk. Çfarë kanë atë? Ndërtuesin e ardhshëm të pallateve? Apo e kanë sjell këtu për drejtor të planifikimit strategjik të zhvillimit virtual të pukës? Po këto hordhi që i lëshojnë natë rrugëve për të kërcënuar njerëz, çai kanë këto? Punëtorët që do ndërtojnë
100 palatet. Po si është e mundur që në vitin 2023 të vazhdoj kjo avaz me njerëz që vinë si hiena dhe turen rrugve e shqetësojnë banorët e këtij vendi për t'i imponuar se çat votojnë. Po si është e mundur kjo? Po si mund ta pranojnë këtë dhe ata që i përkasin asaj që është e djathta? Po si mund ta pranojnë këtë dikush që mbase me siguri 33 vjet asë ka votu dhe asë ka ndërmën të votoj Partinë Socialiste dhe kjo s'ka pikë rëndësie, po që ama nuk ka si mund të ketë respekt për veten e vetë, nuk ka si mos ketë respekt për familjen e vetë, nuk ka si mos ketë dhëmshuri për fëmijët e vetë, po pse fëmijët e Pukës do jenë më mirë, do kenë qerdhe, kopshe, shkolla më të mira, në qofë se këto hiena që dalin rrugve të urdhëruara nga i maska, i faqes zezë Tiranës, do marrin pushtetin këtu. Po për çfarë duan ata pushtetin? Për çfarë mund ta duan pushtetin? Njerëz që nxjerrin armët në zgjedhje. Për çfarë? Përveç se për të grabitur atë pak që këtu në fakt duhet shpenzuar me një koqirlëkur më të madh, me kujdesin më të madh. Dhe kur them unë që duhet ta çojmë në 100.000 numrin e turistëve në gjithë këtë zonë, nuk flas kot. Sepse nuk ka Puka asnjë dallim në aspektin e potencialit, në aspektin e mundësive të veta krahasuar me, po themi, Belçin. Belçi është një qytetë. Po kështu si Puka. Belçi ka liçene, ka fushat bukra, ka kodrat ulta. Puka ka pyjet mrekullueshme, ka klim të jashtëzakonshme, ka burime fantastike. Dhe natyrisht, nëse në Belç çdo fundjavë shkojnë 3000 vet, 3000 për një vakt. Dhe nëse në Belç po kthehen njerëzit për të ndërtu bujtina, për t'i kthyer shtëpitë e tyre në bujtina, për të hap restorante, për të hap të tjera shërbime, atëherë dhe në Puk nuk ka pse mos ndodhi kjo gjë, dhe kjo gjë do ndodhi. Dhe njerëzit tu nuk kanë pse mos a shikojnë të ardhmen e tyre si ata që jetojnë në Alpet e vendeve të Europës, ata që jetojnë në zonat malore të Europës. Me çfarë jetojnë ata? Ata jetojnë me bujqësi, ata jetojnë me blegtori, ata jetojnë me shfrytëzimin e pyjeve, ata jetojnë me turizëm, që është baza, me mikpritje, me shërbimet që i ofrojnë atyre që vinë tek ata. Dhe natyrisht, në kohën e re të teknologjisë, kur nuk ka nevojë fare të lëvizësh nga veni, mjafton të kesh një lidhje me internet dhe të kesh dijet e nevojshme, ti mund të punësohesh në çdo vend botës pa lëvizje nga Puka. Ata jetojnë edhe me këtë sfundi. Pra të gjitha këto, këtu i kemi. Dhe bazën e kemi vënë. Nuk jemi më duke folë që shikoni na jemi votën se ne do heqim plerat. Plera s'ka më këtu. Plera janë vetëm ata që dalin natën për të dhunu njerëzit për votën. Turbi maf. Se duket dhe si qesharake. Dhe është kaq e vërtet dhe kaq e dhimbshme që dhunën këtu e bën opozita, jo pushteti. Dhe kryetarët e bashkive nga të katër anët i drejtojnë policisë shtetit për mbështetje, për çfarë mbështetje? Për të mbrojtur zgjedhjet, për të mbrojtur njerëzit nga dhuna e atyre që vinë për të marrë. Po jo për të marrë pushtetin për ta shfrytzuar për njerëzit, po për ta marrë pushtetin për ta shfrytzuar në funksion të asaj faqe zeze atje në Tiranë. Ju e dini shumë mirë që sot se çfarë problemi nuk kemi ne, ka Shqipëria, ka vendi ynë, ka shoqëria jonë, ka shteti ynë. Në raport me aleatët, me miqtë tanë më të mëdhenj, të cilët na mbështesin, na besojnë
duan ta mbështesin edhe më shumë, ta besojnë më shumë dhe na e thon troç, ja thon gjithë shqiptarëve, na hiqni këtë, na hiqni këtë surat se nuk duam ta shohim me syrin, hiqeni, hiqeni, hiqeni. Kujt ja thon? Ne na e thon, ne socialistët se kemi pas në një opsion. Për kundrazi, sa herë na ka dalë përpara, e kemi heq. Problemi është ata, demokratët. Demokratët që janë në pikë të hallit. Në pikë të hallit pa alternativë konkurruese. Ata duhet ta bëjnë të hap. Që t'i hapin rrugë edhe rilindjes së asaj force. Ne do bëjmë. Më pysin, parë se të vija këtu isha me një gazetar nga Kosova, Berat Buzhala, më pysin të përmirë, ti nuk esh, ti nuk të duket ty që kjo punë nuk shkon se opozita, përse, ne do të ta bëjmë opozitën. Qa po i bëjmë në opozitës? Përveç se po bëjmë detyrën, po e mundim sa herë në delë për para, se që ti bëjmë? Por ama, kush e ndjek pak, ose kush e ka ndjek politikën, unë ja u kam thënë që në 2013, që në 2013, në 2013, unë dola në parlament për prezentu programin, ata kërkuan dorëheqjen e qeverisë, në ditën e parë, seancën e parë, qeveria duhet dorëheqet. I tha, shikoni këtu, në qofë se ju të vazhdojnë këshu, ju të jeni gjatë, shumë aty ku jeni, se të shkoni keqë më keqë, merëni mërzotri, nëzirni mësimi e pse u mundët, po e, po vazhduat që ju fitut, dhe po ne ja u morëm, do t'a humni gjithmonë, se nuk funksionon kështu. Ne do t'ja unëzirë mësimet atyre. Për ne letërinë atje se Mirjan, që është ja është në këtë rast, tek faqja e zezë. Këto nuk janë zgjedhje të thjeshta, sepse këtu nuk bëhet fjalë që Gjoni do të vazhdoj punën dhe i ka dalë për para i kandidat që po na huton me programin edhe po na huton me aftësitë veta dhe me karrierën e vet, edhe po na bën të mendohemi se kush do të bëj punën më mirë. Jo më. Kjo është e njëjta gjë në gjithë Shqipërinë. Me të mirat dhe me të metat e tyre, se Gjoni nuk ka ra nga qelli, e diun, Gjoni ka ato të vetat. Patjetër, siç i ka mbun, siç i ka Frani, siç i kanë të gjithë. Se nuk është tash i del këtu Gjoni sigurisht në një burr që s'ka çamë, jo mësh Gjoni, jo se ke edhe ti ato tujat. Po problemi është që është njëri që i rri punës në kokë dhe ka bërë gjithë punë. Ai tjetri çashe, ai është i mask. Ai është i mask. Të më shef ashtu. Ha? Të më shef apo je ëngjël ti. Ja mërë Gjoni se të njof për rritësh. Asë. Po kur bëmë kështu si e urtë, sigur është i urtë, fare, bezot ullët, fjallën e mirë. Jo, fjallën e mirë ta mash për këta, se për mu e diun, ta marrë vetë fjallën e mirë, s'ka nevojë. Me gjitha dhe, jo se duhet jemi shumë qartë, tani se mos mendoni ju që unë se di se Gjoni ka ato të vetat, që ta dini. Por këtu nuk po s'ka martë ju themë merë një Gjoni në krushkë. Aspo themë shiko se Gjoni është gati. Po kërkon nuse, Gjoni duhet për punë, dhe punën e bënë më mirë se cili do tjetër, e dhe tjeshtë, për nuk. Për komëshi, nuk është aji mirë, ta keshë qikë më largë është për mirë, po më punë, po më punën, marëj jo. Po ata qërën ta, ta e maska, që i kanë sjellë tu, i kanë thonë shiko, ju do i futeni aty, se qërë bënë ju me legët e njerëzve aty, puna juj. Ne dum që një pjesë lekve ta veni dispozicion për mbysjes regjimit. Edhe këtu punojësit e gjelbrimit, pastrimit, dritëshimit, gjitha, tjenë gati, sa herë, vinë ato buzat, të futën këtu, nisën për Tiranë. Rama ikë, unë se kam halin tim se ju dini, sa më shumë vinë ata, thoni, ka më shumë më vi këtu. Problemi është ke ju që jetoni këtu, ke ju që keni fëmijët këtu, që punat vazhdoj, që këtu mos na futen mes lloj-lloj gjakajdurësh që s'kanë lidhje fare me këtë punë, ata të kthehen anë nga kanë ardhur gjithë.
Aja a i të marja të patlagen, e da fusja ne nga nga nëzjerë, e mos vim më këtu. Bashme atë gjukacin ordiner, që e nga nëzjerë vetiku jashtë, si a i dutë. Kështu që është shumë e thjeshtë, me dojnë 14 maj, ky shiu që filloj të ashti, filloj nga që një gjoj ato që thashun për Gjonin, unë mendoj që është edhe bereqet, nuk ka nevoj t'i hapni qadrat për menet, shumë falimderit, ju hongësha zemrën gjithve, edhe 14 maj për Gjonin e për Franin, se nuk fola për Franin, për Franin është ëngjël, dhe s'kam as i fjalë më thonë, është ëngjël fare, që gjë jepi një votën.